Pata godra forës sa që e mbajta. Në atë kohë i që po kryente krimin, që do më thërte mua, a i ngrinte vetëm kokën lartë dhe shikonte nga tre kendëshi. Nuk e di ka priste, nuk e di më ka kështë e bërë plan që të më thërte. Këtë gjë nuk e mësova. Po, a i në fakt të kanë ligur edhe për para 2 viteve, do të thotë që ti flisë një me të qakqeve. Jo, nuk kam folur, fare, më kanë ndikur jo 2 vit, po 3 vit që më ndikte nga pas. Nuk më linte, unë me burrin korç, ai pas. Unë me çupat korç, ai pas. Vija dhe në nësoja në polici, policia e zinte si qesharake. E me ndë në nësoja më gjesë, policia e nëzirë të ndarkë. 24 orë nuk i ngrusë të atje. Pasaj do të më shkatron të në familje, do të shkatron të mua në familje, thoshtë do të shkatroj në familje. Pasaj... Ke patur lidhje dashurie me të? Jo. Jo. Le ta nxjerrë kush të doj, jo. Ai thotë që madje ti ke marrë edhe 5 milion lekë të vjetra. Janë gënjeshtra. Janë shumë gënjeshtra, le të më nxjerrë faktet për